po gabime të një pasnjeshme në orientimin strategjik të Kosovës, edhe të diplomacisë, e cila ka dështu plotësisht arsyeja pse presidentja e kritikon Bashkimin Evropian për qëndrim të pabalancuar, është rrjell e vendimeve të gabuara në diplomacinë e Kosovës. Një edhe e dyta nuk po mirë kuptohet, nuk po mirë kuptohet fare pozicioni EU, BE, Shtetet Bashkuara të Amerikës kundrejt një procesi ku Kosova është konsideru si fragile, e thyshme, edhe pa tjetër që duhet me mbrojt për mësë me i bo gabimet në procesin e dialogut. I ka bërë, rrjedhimisht kemi sankcione. Edhe nuk ko as dot e as paralajmërim për heqje tyre. Por, du të vazhdoj bisedën edhe me një dy... Jo, kjo është e rëndësishme, ko dot? Për heqjet sankcioneve. Për heqjet sankcioneve. Jo, ka kushte, po dhe po s'ka paralajmërim. Edhe kushte, po dhe ko dot. Para zgjedhjeve nuk ndodha asnjë gjë. Unë isha javën e kaluar në Parlamentin Evropian në takime, edhe qartazi thuhet që ju keni një komunist tu e u theq Kosovën, rrjedhimisht nuk është bashkëpunus me Bashkimin Evropian, na nuk bojmë asë gjotë që shkojnë në benefit të Kurtit në procesin para zgjedhor. Deputet të Parlamentit Evropian në takime zyrtore e qujnë Kurtin komunist? Absolutisht, ju siguroj, ju siguroj. Do të qasja është komuniste. Qasja komuniste është një gjë, Kurti komuniste është tjetër shka, po thune e kanë qujtë komunist? Absolutisht me shumë siguri edhe me shumë mbështetje, ndaj asoj që po them. A ishte kjo arsua pse e përmenet komunizmin edhe në fjalim të ujnëse? Absolutisht, po unë e përmenet në vazhdimësi, sepse qasja është komuniste. Qasja, politikat, vendimarja është monopol komunist. Ne mund të kominternit, po thuni Albin Kurti është ka e kundrështën Amerikën, ne mund të internacionalis socialiste, ideolive komuniste, anti-imperializmit? Po ju e kuptuat, do të të zhveshur komplet prej atributeve komtare. Deri të gjuar Shqipe, kam ri zhveshja e atributeve komtare. Do të të kemi të bëjmë një njeri i cili mendon thelsisht që Enver Hoxha ka qenë në të drejten e ti, po e ka posë pa mundur me realizu objektivat e veta. Dhe të të kemi të bëjmë me një anti-imperialist në kuptimin e plot fjallës në konceptet enveriste e komuniste. Nuk ka shpjegim tjetër se si është e mundur me qenë refuzus e me mri dhere të sankcionet Kosova e udhëhequr nga Kurti në një partneritet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kur nuk ka qenë më i dobët, edhe më i pa... Marrëdhëniet me Amerikanët kanë degradu, edhe Amerikanët kanë dyshim nëse jena partner.